Shëndetje nxënës. Sot do të mësojmë njësinë mësimore, kalendari ditëlindjes. Fusha kurrikulare gjuhë shqipe. Lënda gjuhë shqipe. Njësia mësimore, kalendari ditëlindjes. Klasa e parë. RNL, shpreh për jetimet emocionale, personale, gëzim, shqetësim dhe dëshira për situata të caktuara. Mësuesja Majlinda Blakaj Beka. Nxënës të dashur, ne kemi shumë festa. Disa prej tyre do të shikojmë dhe do të bisedojmë së bashku. Këtu kemi festën e 1 qershorit, dita ndërkombëtare e fëmijëve. Tek fotoja e dytë e kemi festën e abetares, festë të cilën ne festojmë me shumë dashuri, sepse kemi arritur të mësojmë shkronjat. Shofim edhe një festë tjetër. Kjo është festa e ditëlindjes për të cilën ne do të bisedojmë më gjatë sot. Po çfarë është kalendari dhe pse na shërben? Kalendari na shërben për të na treguar datë, muaj dhe vit të caktuar. Tek fotoja shohim anin i cili është duke festuar ditëlindjen e tij së bashku me shokët dhe shoqet. Po si e di ani se ka ditëlindjen? Ani e di se ka ditëlindjen sepse ka lindur me datën 3 shtator. Dhe pikërisht me këtë datë ai feston ditëlindjen. Tek fotoja tjetër, shohim një fest tjetër ditëlindje. Këtu kemi Enin. Eni me 2 tetor festoj ditëlindjen e 5. Sa më tha që ishte Eni, sepse pran kishte me të dashurit e ti. Afër kishte gjyshin, babajn, nënën dhe motrën. E gjithë familja dukej e lumtur në festën e ditëlindjes e Enit. Eni ditëlindjen e tij e festoi edhe me shokët dhe shoqet e lagjës. Të gjithë ishin të lumtur. Me rastin e ditëlindjes e tij, Eni pranoi shumë dhurata. Ndër dhuratat të cilat ai pranoi, veçoi 2. Ishte libri dhe telefoni. Por në mendjen e Enit kishte dyshime, cilën dhuratë do ta zgjidhte të parën. Librin për ta lexuar apo telefonin për të luajtur. Dhe çfarë mendoni ju nxënës? Cila ishte zgjedhja e Enit? Ju lum pra, Eni bëri zgjedhjen e duhur. Ai zgjodhi të parin librin dhe ne përgëzojmë për zgjedhjen që bëri, sepse nga librat fitojmë njohuri të reja. Deri në orën e ardhshme, miru pafsh.